Ambasador, të përshëndes edhe njërë tjetër, pyetjen e parë e kam të njëjtën, përse si pas jush është zgjedhur Shqipëria, ma e zauroni shpet që mos ta atjerim, dhe t'ju bëj pyetjen e dytë. Pas përgjigjes parë, së më një përshëndes të gjithve në studio, e në fakt e shijova shumë bisedën në nivel tepër intelektual, të tërë kanë pozicionet e tyre dhe kanë argumente brënda tyre pozicionet dhe unë i respektoj. Mendimi im është që është zgjedhur Tirana dhe këtu afërsisht përshtatem me arsyetimin e profesorit edhe zotit Kikia që është një fokus i bashkimet europian, i cili pasi ka vendosur që në këtë situatë geopolitike, ku Ballkani është një nga rajonet më të kërcënuara, në qoftë se do të kemi një ekspansion rus të dytë për t'i bërë presion Perëndimit dhe Europës për të rinegociuar arkitekturën e sigurisë së saj, po dhe zonat e tjera të influencës, sigurisht rajoni jonë do t'jetë rajoni prioritar. Pse? Për arsye, sepse historikisht, tradita, kultura, feja, rusët kanë influencët e tyre dhe këte e kanë në zonat sërbe, Republika Sërbësë, por edhe në popullsinë slave. Në këtë kuptim, unë mendoj që kemi një moment tepër pozitiv geopolitik, si thot prezidentja e këshillit Europian van der Leyen, që duhet të mendoj... Po, Komisionit Europian. Këshillit është Charles Micheli. Jo, dakord. Lapsus, thjesht. Po, jo, është vërejtje me vënd. Nga to, duhet të mendojmë në mënyrë geopolitike dhe kështë e veprimi parë. Ballkani ka shumë rëndësi. Pse o zgjodh Tirana, unë mendoj që ka të bëj për arsye sepse vetë Tirana dhe Beogradi kanë qënë nga to vëndej që kanë prodhuar iniciativa alternative të cilat në dukje justifikoheshin si kur ishin pro-europiane, por në fakt ishin anti-europiane, si Ballkani i hapur, që është një iniciativ për të larguar... Do me thënë, ju po më thoni ambasador që duke i sjell Tiranës procesin e Berlinit dhe duke i dhënë kryesimin, në një farë mënyre i thuhet Edi Ramës që Ballkani i hapur ka vdekur, ose mos e çon më tutje këtë, Askan e shumë e vogël Edi Rama që të unë nuk po duat të them asë është i vogël, apo duat kuptoj mendimin tuaj. Por, e kuptoj, por ata kanë arru që edhe i nga një protagonist duke sharë nën funksion të ideve të Ballkanit të hapur, duke bërë copë Europën në të gjitha takimet e fundit, dhe si jam pak numërojnë rreth 8 deklarata kundër bashkimit Europian, politikave tyre, mos vëmëndjen, duke përshirë dhe ngritur edhe alternativat e tjera, ku përshjet Rusia, Kina, Turqia për shpëtimin e këti rajoni nga pandemija e tjera, por bashkimi Europian i thot, duke ditur që është ambil... Ambasador, a pare njerë, tani, e kritikojme Edi Ramën nga mëngjesin deri në darkë për çfarë don ju, që tha disa të vërteta, tha dhe ishin më shumë të paktën në leximin tim, si për ta vënë në seder bashkimin Europian. Pra ju na thoni që Kina nuk duhet futet geopolitikisht në rajon, po kur bëhet fjalë për të shpëtuar jetë njerëzish, ishte Kina dhe Turqia ato që ndihmuan. Ky është fakt, kjo është, le të themi, një mënyrë për ta ndërgjegjësuar bashkimin Europian, që kur të ndodhi prapë, kështu që mua më duket argumentin tuaj, por ishte edhe pasia që vendim, të cilët nuk morën masat për të prenotuar vendet e tjera të Europës perëndimore kishin rreth një vit sa doli pandemia, të cilat po shikonin të gjitha kompanitë kompetitive duke bërë ato kërkesat e tyre deri në disa kompani, edhe në munges të fondeve, edhe duke argjuar fonde të jashtëzakonshme me miliona e miliarda dollar për shpëtuar popullin e tyre. Këta u kujtuar në fund dhe jetën pasaj ata Kinën, Rusinë dhe Turqinë, të cilët sigurisht t'i shpëtonin klientë të tyre. E përmledhim diskutimin. Po, mendoj që kjo përdor politikisht për t'justifikuar
edhe atë pamarsin e liderave balkanik të cilët ishin futur për mendimin tim në një alternativë e cila ishte anti-europiane. Po ta mbyllim këtë argument, duke thënë që u zgjod Tirana, sepse ishte me rotacion, kjo do të vazhdohet. Tu duhet ju bëj një parantesë, sepse ndoqa me vëmendje presidentin Gjerman që foli në parlamentin e Maqedonisë Veriut, dhe foli për sukseset e jashtëzakonshme të Maqedonisë që vitin tjetër do të drejtojë OSBE. Atë që na u shit neve në Shqipëri sikur ishte një sukses shumë i madh i politikës së jashtme shqiptare që po bënte, domethënë, goxha për parim në politikën botërore. Në fakt to janë çështje që vinë me rotacion. Dua të them që pavarësisht justifikimit, dëshirës që ne kërkojmë që ne të kemi një rol në botë, por unë mendoj që ambasador, okay, e kuptuam, besoj të gjithë mendimin tuaj dhe teleshikuesit. Më lini ta riformuloj pyetjen. Duke ju bërë pyetjen e dytë, po, duke qenë që kjo është me rotacion, thonë ju dakord e pranojmë, është gërma A e tjerë tjerë. Fakti që do të vinë krerët e shteteve dhe të qeverive të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian plus të vendeve të rajonit. Dhe ju e keni parasysh. Emmanuel Macron tani ndodhet në Shtetet Bashkuara në vizitë të parë shtetërore, që është niveli më i lartë në, në rendin protokollar të vizitave, në shtëpinë e Bardh, me të parën darkë shtetërore në shtëpinë e Bardh, që kur ka ardhur Bideni, president, në një super vizit, dhe pastaj do të vitë të martën, do të jetë në Tiranë. Pra, do ketë detyrimisht një, dhe më kjo është faktike, një prezencë të madhe. Kjo prezencë e madhe e këtyre liderve të këti kalibri europian. A e tërheq vëmendjen nga Shqipëria, pavarësisht arsyeve pse Shqipëria ishte e para që përorganizon këtë summit nga vendet e Ballkanit. A është ky një vëmendje e shtuar për Shqipërinë? A është kjo? Po sigurisht. Është një vëmendje e shtuar për Shqipërinë. Pavarësisht se çfarë motivoi vendimin e kancelarit Scholz për të dhënë Shqipërisë. Atëherë lind pyetja. Në këtë vëmendje të madhe të Shqipërisë, a duhen mbajtur protesta në datë 6? Pa tjetër, për arsye se Shqipëria, pavarësisht se është zgjedhur nga Bashkimi Evropian për të elaboruar atë projektin e tij që Ballkani Perëndimor të jetë pjesë e Evropës, dhe kjo është një zgjidhje politike po dhe gjeopolitike për Bashkimin Evropian, kjo nuk do të thotë që Shqipëria me këtë qeverisje që ka, me këtë problematikë të madhe që ka, mund ta meritojë këtë gjë. Këto janë zgjedhje të cilat mund të bëhen në çdo vend botës. Një summit që mund bëhet në një vend problematik të Afrikës nuk do me thënë që tregon që ka vëmendje. Është problematika që është e rëndësishme, dhe po të shikosh, vetë problematika që do të diskutoj Bashkimi Evropian kur vjen në Shqipëri, është një problematikë që lidhet si me korrupsionin, klientelizmin, me çështjet kibernetike, me çështjet e sigurisë evropiane, ato dëmet që i ka shkaktuar financës dhe ekonomisë, çështjet energjetike nga Rus, nga sulmi që ka ndodhur në Ukrainë, dhe problematika është e njëjtë. Problemi i protestës e para njerë është një diçka legjitime, që zakonisht trëmben vetëm diktaturat, dhe duhet të them këtu që vetëm diktaturat trëmben. Dhe ky është problemi kryesor që ne diskutojmë sot, prishet imazhi apo jo. Jo, prishet ajo që për Zotin Rama është shumë e rëndësishme, që njerëzit në Shqipëri protestojnë. Protestojnë se hezitoj sepse Ilir Meta në fillim për të dhënë një përgjigje të prerë. Mos kanë ndikuar juve. Nëse do të ishte apo jo në protest. Zoti Nazarko, unë ndihmoj dhe ne jemi Partia e Lirisë çdo ditë në protest. Ne jemi në protest për të hequr këtë mafje që ekziston në Shqipëri, e cila ka 100 arsye që pse ky popull është i varfër, pse ky popull po abuzohet me shpërdorime të fonde, dhe mos kalojmë pasaj në shumë aspekte të tjera, kur është Shqipëria ajo që ka prodhuar skandalet e përmasave botërore me inceneratorët, me vjedhjen e madhe që janë bërë taksapaguesve shqiptar, me portin e Durrësit, me politikat e saj kundër Bashkimit Evropian. Ambasador, gjithsesi, me gjithatë, për vetë simbolikën dhe faktin që Partia e Lirisë është
le themi trashëgimtar. Është lirë. Është, më fal, është lirë, po dakord, shumë mirë që është lirë, po është trashëgimtar. E lëvizje socialiste për integrim që ka pas ambasador, se nuk është komode ky debati ju, të teknikisht është i pa barabart. Hyn në mikrofon më shumë zërim që jam këtu se juaj. Shumë lini mbaroj pyetjen. Ajo që doja t'ju thoja është që Partia e Lirisë është trashëgimtar në vizë socialiste për integrim, që ka qenë, si kurse të paktën, ka thënë Zoti Meta në mëse një rast, sajrë që i është dërmutësia, qëllimi politik madhor i ati, Monika Kryemadhe dhe gjithë themeluesve të LSI-së, pra për ta bërë Shqipërinë të integrohet në Bashkimin Evropian. Tani, mos, me gjithë këto arsye, mos e mohoni që pati një hezitim. Hezitimi është faktik, se është pyetur nga kolega zetarë, dhe vetëm datë 29 ka dhënë një përgjigje të prerë që po do t'jem. A ka pasur frikë që pikërisht me gjithë arsyet që ju përmendët që e bëjnë një protest mëse legjitime në çfarëdo lloj momenti, Ilir Meta dhe krejt kryesia e Partisë Lirisë tani më kishin një lloj hezitimi që data e zgjedhur mund krijonte një lloj keqkuptimi sikur ne jemi kundër Europës. Ka qenë kjo lloj hezitimi nga ana juaj? Jo, nuk mendoj të tillë. Zoti Meta e ka shprehur që ne jemi në protest në çdo ditë. Kjo qeveri dhe ky regjim meriton që të ikin njerëm sa më shpejt. Vetë ajo promotori i ides Partisë së Lirisë është që ky regjim duhet zhduket me protesta ditë për ditë dhe me zgjedhje të lira, me zgjedhje të lira dhe me protesta. Prandaj ne kemi qenë të qartë, nuk bëjmë rolin e protagonizmit, në protest jemi çdo ditë, ne nuk mund ta pranojmë dhe duke mos e pranuar ne nuk mund të bëjmë dhe të marrim pjesë në një paqe që mund të tregohet sikur është një sukses i madh i qeverisjes Zotit Rama. Prandaj ne duam t'i tregojmë një realitet të bëhet. Dua t'ju jap një shembull, ndoshta mund ta kem përsëritur edhe në një herë tjetër, por kur ka ndodhur diktatura në Argentinë, u bë një samit i madh i vendeve të Amerikës së Jugut dhe populli donte të protestonte. Donte të protestonte, bota e dinte, po ishte indiferente. Ju pëlqente ai stabilitet dhe ajo mënyrë që ishte krijuar në qeverisjen argentinase për ekuilibrat që kishte për gjithë rajonin. Në fakt, çfarë ndodhi? Populli çfarë viti, ose pak a shumë në cilën periudhë, para 90-s, para 80-s, kur ka qenë? 70. 70. Jo, ka qenë gjatë periudhës që kam qenë ambasador në New York dhe u bë namin në shtypin botëror për arsye sepse njerëzit nuk u lanë të protestonin, por ata protestuan duke ndezur një qiri. Në çdo familje, në dritaren e tyre, u ndez një qiri për të thënë që ky popull nuk është dakord me këtë regjim. Dhe ky regjim, domethënë pamarsisht se bën një eveniment të tillë. Më fal, kam frikë se nuk bëhet fjalë për periudhën e diktaturës që ju referoni, pra nëse keni qenë kont që ju keni qenë bëhet fjalë për krizën financiare, për krizën financiare argentinase. Ne po shkojmë drejt një diktature, miku im, në qoftë se ne nuk e ndalojmë atë. Dhe prandaj protesta është më se e nevojshme. Ne nuk kemi atë më dyshje, ne jemi në luftë me këtë diktaturë që po instalohet në Shqipëri, dhe po shikoni se çfarë do t'i bëhet. Sot duke goditur një media, nesër duke bllokuar rrugët, pas nesër duke kthyer në një shtet policor, dhe ky do t'jetë fundi i demokracisë shqiptare. Prandaj luftojmë për rikthimin e demokracisë, kthimin e popullit në pushtet, edhe një sistem të rregullt për ta bërë sa më shpesh Shqipërinë si Europa. Prandaj çështja e demonstrimit dhe protestës që nuk duhet të kenë frikë. Vetëm regjimet kanë frikë, do të jetë paqësore, do të jetë një manifestim pro-europian, po kundër një regjimi. Prandaj zgjidhet të protestohet përpara kryeministrisë. Që ne mendojmë që politikat e saj, si të jashtme, ashtu dhe të brëndshme, e largojnë esurin e Shqipërisë drejt një progresi për të integruar në familjen europiane. Kjo është shumë e thjeshtë dhe unë mendoj që kjo duhet ju bëhet ditur edhe një pjesë të... Ambasador, ti vëm pik... Kontar, më falë, ta mbaroj. Dhe, edhe një pjesë të komunitet ndërkombëtar e cila ka menduar që Shqipëria do shta meriton edhe Balkani atë stabilitetin falso që e kanë krijuar këtu disa lider autokrat të cilët kërkojnë që të ose premtojnë që të japin një stabilitet. Ky është një stabilitet i rem, ky është një stabilitet që do ta ambasador, shmangi
Balkanin nga rruga demokratike dhe projekt social. Po të ishit në studio, do kishit qenë pak më disiplinuar, po dhe unë nga që nuk jeni në studio, ju lash të flisni pak më gjatë. Megjithatë, e vlerësoj shumë, sepse sollët jo vetëm qëndrimin tuaj personal, por dhe qëndrimin politik të forcës që profesoni. Kështu që shumë faleminderit për kohën tuaj, dhe herë tjetër t'ju kemi në studio. Pa tjetër me knajsit madhe.